Bujar Nishani tregon për ndryshimin e thellë që pritet. Jemi në një kolaps total. Ish presidenti i Republikës Bujar Nishani, ndërsa foli për procesin e përzgjedhjes së kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike, tha se kjo është rrugëtimi i Partisë Demokratike drejt pushtetit. Ai u shpreh se ky proces është një nga ato halle që do të sjellë më shumë besim tek qytetarët. Ky është një proces shumë demokratik. Partia Demokratike është një klub politik. Procesi ka impakt në ardhmërinë e institucioneve. Procesi i rizgjedhjes është rrugëtimi i Partisë Demokratike drejt pushtetit. Kriteret nuk kanë pse shpiken. Një gjë e tillë duhet bërë në çdo shoqëri normale perëndimore. Janë disa halka dhe kjo është një nga ato halka për të sjellë më shumë besim tek qytetarët. Lista e kandidatëve do i rikthehet bazës. Pas kryerjes së veprimeve nga komisioni, do të kalojnë emrat që janë më të mirët. Baza është nga Partia Demokratike, ndërsa përfaqësimi mund të jetë te përtejt Partisë Demokratike. Miratimi i listës përfundimtare të kandidatëve për deputet do të miratohet nga kryesia e Këshillit Kombëtar të PD-s, Thanishani. Sipas tij, shqiptarët kanë nevojë për një ndryshim të thellë politik. Shqiptarët nuk kanë nevojë për rotacion politik, por kanë nevojë për një ndryshim të thellë. Shqiptarët nuk mund të ndalohen në jetësimin e këtij vullneti. Ndryshimi i kushtetutës është qesharak. Pesqershori mbetet për të respektuar nga të gjithë aktorët. Është qesharake që ndryshohet kushtetuta për një minutë. Ne do i qëndrojmë pesqershorit. Ne jemi sot në një kolaps total. Prioritet është ndryshimi i realitetit që kemi, ndaj Partia Demokratike ka formësuar blokun e saj politik përfitore. Ne e konsiderojmë angazhimin si forum sakrifice. Ne duam të vendosim ekuilibrat, tha Nishani. I pyetur në lidhje me situatën nga koronavirusi, Nishani deklaroi se në këtë periudhë ka pasur tendenca për abuzime me pushtetin. Duhet të tregojmë kujdes që të gjithë, në mënyrë që dhe ata që janë me target të mos preken. Në këtë kohë, duhet që të mos ketë abuzime politike. Është koha të dëgjojmë profesionistët serioz dhe jo ata që veprojnë në bazë të pasioneve të caktuara politike. Pandemia do të tejkalohet, por duhet kohë. Duhen lënë pas tendencat negative për përfitimet e vogla, u shpreh Nishani.